Ministria e Drejtësisë i dorëzon prokurorisë paketën e rekomandimeve mbi ndryshimet në sistemin e drejtësisë në kuadër të luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar që synon rishikimin e politikave të ndjekura deri më sot nga prokuroria për masën e sigurimit personal mbështetur në veprat penale dhe ashpërsimin e masës së dënimit për një grup të caktuar veprash penale. I pranishëm në tryezën organizuar për këtë qëllim prokurori përgjithshëm Adriatik Lalla në fjalën e tij u shpreh se prokuroria është angazhuar në forcimin e shtetit ligjor në luftën kundër korrupsionit edhe në nivele të larta drejtuesish me qëllim forcimin e rolit të prokurorisë dhe prokurorit. Ndër prioritetet e punës së institucionit ton, unë do të veçoja luftën kundër korrupsionit, forcimin e legjislacionit antikorrupsion në vend. Është angazhuar për forcimin e shtetit ligjor në vend. Ndërsa vetë ministri i Drejtësisë Nasip Naço teksa prezantoi dhe paketën e rekomandimeve deklaroi se qeveria është e vendosur në bashkëpunimin reciprok në luftën kundër korrupsionit me qëllim rikthimin e besimit të njerëzve në sistemin e drejtësisë. Qeveria shqiptare është angazhuar për vendosjen e bashkëpunimit reciprok mes institucioneve pavarë kushtetuese që kanë rol kyç në luftën kundër kriminalitetit dhe agjensive të tjera lizbatuese. Në programin e saj kjo qeveri shpreh vendosmërinë maksimale për të rikthyer besimin e publikut në një Shqipëri më të sigurt, ku forca e ligjit vlen për gjithë në mënyrë të barabartë. Në këtë paketë, Këshilli i Ministrave i rekomandon prokurorit të përgjithshëm aplikim të masave të sigurimit personal të ndryshme nga ajo arrestit me burg, ndaj personave që kryejnë vepra penale me masë dënimi deri në 5 vjet burgim, zbatimin e masave alternative të dënimit të cilat sigurojnë rehabilitimin e personave që kryejnë vepra penale me masë dënimi deri në 5 vjet burgim dhe kanë rrezikshmëri të ulët shoqërore. Kërkesa për masën e sigurisë arrest në burg për të miturit që kryejnë vepra penale me masë dënimi deri në 5 vjet burgim të jetë rast përjashtimor dhe jo i zakonshëm. Hetime të shpejta me qëllim shkurtimin e kohës së qëndrimit të miturve në paraburgim, aplikimin e masës së sigurimit si rregull arrest në burg ndaj personave që kryejnë vepra penale që parashikojnë masë dënimi në minimum mbi 5 vjet burgim, sidomos në veprat penale me pasoja të rënda dhe të pandehurve me rrezikshmëri të madhe shoqërore. Ashpërsim të dënimit për vepra penale që parashikojnë masë dënimi në minimumin mbi 5 vjet burgim. Ky rekomandim duhet të mbahet në konsiderat sidomos për veprat penale të korrupsionit dhe të krimit të organizuar. Ashpërsim të dënimit për veprat penale të prodhimit dhe mbajtjes pa leje të armëve luftarake, të dënimit për veprat penale kundër mjedisit, të dënimit për veprën penale të ndërtimit të palishëm, të dënimit për veprën penale të vjedhjes energjisë elektrike. Ashpërsim të dënimit për veprat penale me qëllime terroriste dhe të dënimit për veprat penale të zhvillimit të palejuar të lojrave të fatit.